nuk ka asnjë pengesë për njohjen e diplomave dhe kjo siç edhe dëgjova shënon edhe një hap në drejtim të ndërtimit një besimi reciprok për të bashkëtuar sa më normalisht. Pa tjetër që është shumë pozitiv fakti që më në fund po zhvillohet dhe infrastruktura kryesore që lidhet me segmentin lidhës mes Serbisë dhe Maqedonisë që do të afektoj shumë pozitivisht dhe Luginën. Pa tjetër që është domosdoshme të zgjidhet problemi teksteve ku ka një vullnet pozitiv, por duhen adresuar disa çështje në aspektin teknik, dhe ndërkohë, nga ana tjetër, duhet tani të formalizojmë konkretisht një proces për cilin e përgatitur të binjakëzimit të komunave në Luginë me disa ndër bashkitë tona,